Në objektin e komunës jo, por në shtëpinë e kulturës në Obiliq u betua kryetari Halil Thaçi dhe 21 asamblis të rinj. Seanca konstituive është udhëhequr nga antari më i vjetër Enver Gashi, por ky i fundit pati kritika për kryetarin. Duhet të njoftoj që na kemi ftesë nga kryetari i arshëm i komunës, i cili nuk mbështetet në asnjë ligj, në asnjë ndër, në asnjë pikë. Është blanko veç në emrin kryetarit. Pas betimit fjalën e mori kryetari që u prit me entuziazëm nga tepranishmit. Por kur mbërriti në foltore, mikrofoni që i prishur, ndonë së shpejt u bë zgjidhja. Kryetari Halil Thaçi pati një zotim për qytetarët e Obiliqit. Kjo është qeverisja që kemi synuar, e drejtë, e pastër, transparente dhe me llogaridhënie. Ne do të punojmë për Obiliqin e të gjithëve, për një komunë që nuk i ndohet qytetarëve, por u shërben atyre. I premtoi zhvillim ekonomik dhe investime në arsim e infrastrukturë. Do t'i dëgjoj qytetarët, fermerët, bizneset e vogla, të rinjët, arsimtarët dhe punëtorët. Zëri juaj do t'jetë udhërëfysi im. Para nesh ka shumë punë, por kemi vullnet të madh, energji dhe një vizion të qartë. Obiliqi me zhvillim ekonomik, me ajër të pastër, me investime në arsim, me infrastrukturë dhe me shëndetësi moderne. Halil Thaçi është fituesi i zgjedhjeve në Obiliq, ai në ballotazh mori 51.29% të votave.